Kemi një gjykatë e cila nuk ka guxuar, ndoshta ka guxuar të lirojë një të burgosur, diku ka guxuar të korruptohet për çështje tregtare, por kemi një gjykatë që duket përgjatë vendimeve të dhëna në vitet e fundit nuk ka guxuar të dalë kundër interesit kombëtar. E shohim te gjykata kushtetuese, e, në fakt edhe sa i takon heci të Zall Gjoçajt kemi dy vendime, jo një, dy vendime të gjykatës administrative që shpallin palishmërinë këtyre e megjithatë vazhdon ndërtimin. A e shpjegoni pak këtë aspekt të procesit ligjor, ju lutem. Unë të falenderoj shumë që je shumë i sakt, sinqerisht e kam në bëjt qefi, jam i entuziasmuar në këtë moment, për arsye se ke kapur fillin, për e kapur ju, të tjerë duhet të ke kapur. Kur gjyqtari shpreh që ju keni të drejtë, por unë nuk jap dot vendim pozitiv për ju, 5 muaj përpara. Sepse këta janë të prapët mërti, janë të paullë mërti, fjali mirë. Këta ti në zonë të mbrojtur, të nërtosh, me vepra betoniere, me prerje pyës, ku nga njëra anë nuk lejohet që të hysh në zonë të mbrojtur kategorisë 2, si që Zall Gjoçaj, që mund të hyjë vetëm studenti me lapsë në dorë të mbajnë në ishënim, ta arrinë të bëjnë ura, betone, të presin pyë, janë ajtë të sigurt në kriminalitetin e tyre, sa nuk marrin parasysh asgjë. Dhe ç'po bëjnë tash? Për të justifikuar pikërisht edhe vendimet e gjykatës, dhe për të justifikuar veprën e tyre makabre, po bëjnë një makabitet të dytë. Kërkojnë se zonën e mbrojtur të gjithë në gjithë Shqipërinë, të kërkojnë me që janë 30 hece në zonat të mbrojtura dhe 60 hece në zona kanion, të kanioneve, që është kategorie 3. Po 30 hece janë zona kategorisë 2, që janë të paprekshme. E treta, edhe ajo është e paprekshme, se është kategorie 3 të mbrojtur dhe është shkallë e parë e mbrojtjes, kanioni. Dhe këta tani kërkojnë të kufizojnë, të rrullin zonat e mbrojtura Shqipërisë, nga njëra anë, mezi i bën, i nga 2-3% që ishe Shqipëria zonë e mbrojtur, kanë kaluar në 17%. Tani kërkojnë shkojnë mbrapsh. Pra, ti shkon para me konë, shkon para me zhvendimin, me zonat të mbrojtë të kërkojnë shkosh brap, në mënyrë që të shifkojnë dhënjën e heceve bënda zonat të mbrojtë. Dhe gjukacin të momente, në të rrasë, fakti që e zgjap edhe gjukata e apelit, dhe ne prandaj vemi me 100 këmbora për t'i përgjërenë këmborës, qa jeni, a do një deci, a keni këmborti, gjyqtar, bjeri këmborës, bjeri se këmborës, mirë apo kej bjeri, se që neve duam që të kalojmë hapat e gjyqësore të Republikës së Shqipërisë, të shkallë të parë, të dytë, të tretë, gjykatë kushtetuese, edhe ne fundi atje në gjykatën e drejtave të njerëzit, atje në Strasburg, atje ku fitohet që besohet që sepse është rast unikal ku një lum, siç është në Zall Gjoçaj, merret 100% edhe shkon në një lum tjetër. Pastaj merren të dy lumenj 100% uraka dhe plimi, edhe shkojnë një devijim tjetër dhe takohen atje nga liqeni i Ulçit. Pra, kemi të bëjmë, ka shumë të tilla në Shqipëri, por paktën ky lum do jetë ajo krenaria, do jetë ajo vendosja e të drejtës mbi padrejtësinë. Do jetë ajo që shkenca apo e drejta natyrore apo e drejta njerëzore do fitojë mbi këtë të paullë. Kjo është e gjithë edhe përpjeka e protestës sot. Shko, ne natyrën në fakt edhe gjithë bukurinë dhe perlat që na ka falur Zoti, e kemi parë gjithmonë si të mirëqen, nuk e kemi trajtuar me kujdes dhe shpeshherë kemi ignoruar çdo lloj dhunimi të pushtetit ndaj saj. Pyetja ime është, në fakt, po ti referohemi statistikave, janë 724 hidrocentrale që planifikohen të ndërtohen në Shqipëri, 290 janë ndërtuar. Deri më tani 24 hecet e tjera janë në ndërtime sipër. Unë të doja një panoramë të shkurtër. Gjithë këto ndërtime, të cilat kanë ngjallur edhe konflikte në popullsinë lokale dhe i mbajnë të ndezur ato vatrat e konflikteve, çfarë dëmi të pakthyeshëm i shkaktojnë natyrës? Në harkun kohor të atij 10 vjeçit që ju thoni që do jetë Qiameti, nëse do të vazhdohet kështu, si do të jetë Shqipëria me këto hece dhe me këto ndërhyrje? Post apokaliptike. Atë shpejt e shpejt, se maca s'ka. Po shumë shpejt, po për ata që nuk e kanë idenë. Në fakt janë 868 para një viti. Në djenin time, sot janë 1.000 hece. Në këto 1.000 hece, nga Valbona deri në Korispolt, gjithë pjesa malore, kodrinore, shqiptare, në më i bie, veri lindje, lindje dhe juk lindje, e gjithë kjo pesë nuk ka si të ketë që nga burimi, ku buron uj, se atash nuk e theme dyra të janë, që edhe atë të gomarit, kadit, mushkës, të ujku dhe atë e marit. Pra nuk lënë burim të uj të pishëm, pa mbletë. Në momentin që lumi,
Ma kuar ai person që thot që lumi shkon kot në dep, sepse lumi në rrjedhjen e vet i ka bërë 1000 detyra ndaj njeriu dhe natyrës. 1000 detyra për lumi. Që do thot, ushen ujrat në toksor, ushen ujrat banar, ose kuratim, ose ti në bënd, ke ujrat banar, e ke sepse po, nga dibra deri në përmet. Bravo, në përmet. Vazhdon, ushen midi gjitha, ushen po aq sa ç'është lumi. Qofse të shikon një lumë 10 metrë të gjërë, 10 metrë gjërësi, lumi i ka lënë për lakështin e ajrit. 10 metrë të tjera gjërësi, lumi i ka lënë për nëntokër, për urat nëntokësorë, për urat bujësorë, për urat që dalin rrejt e pemës, që va dite nga, që ti nuk e shef. Pra, ti shef një lumë që nga 300%, 100% i lënë për lakështinër, 100% të tjera i lënë për nëntokër, dhe 100% ti e shef. Në këte 100% që ti shef, me ligjë, ma kuar ai, 2012, ai e ka emër caktuar ai, që e vuri ligjin që 98% ti ja merë lumit dhe 2% e le. Dhe në praktik, ti nuk le as 2%. Si ka emrin ai, zotri? Që, kurdon. Ai emrin duhet. Ai emrin, qatë të themë, ta në shkallëm. Ai, ne, shiko, është kolektiv. Ai me dërte e bërë një ligj, ai bërë një ligj ti, por kishtë, do emrin të themë, gen shumë. Nuk ka problem, po çfarë? Po makinën çuli. Ai bëri ligj, prit një minutë, lutem, me që e kërkove. Atëherë më lër. Ai e bëri ligjin 2012 që neni 39 pika D thotë që ti duhet marrësh debitin e 355 ditë. Dhe duhet lësh në ujë debitin e 10 ditë. Kjo diferencë që ti lë një gush dhe 10 gush. Dhe ditë tjetër e merr er 2% që lë dhe 98% që merr. Dakor. Edhe ne që në 2000 sot kam 10 ditë sot. Nuk kam projektuar një jetë. Pse? Se e dia që do futeshe në batak. Dhe në këtë kuptim tani, që jam dhe studiusi më i mirë, jam dhe ndoshta nuk e di, a dhe po them për vete, po do kisha marr pjesë do gjë. Jo, sepse ishte gabim shumë i madh. Dërgo, 10 vjet që luftoj me të gjitha komisionet parlamentare, duke filluar me zotin Shalçi, me zotin zësh ministrin me zotin Peleshi e me gjithë tatin, duke luftuar që keni një ligj të gabuar, provisioni ligjin, pastaj ulemi e flasim se sa jetë se duhen bërë. Atëherë, ky ligj i ka quar në këtë qoshokak dhe këta nuk dalin vrap. Pra, nuk kanë si emri ati që përmënda në 2012, por gabimi, ndryshe nga kafshët, që kafsha kur gabon luani që ecën në drejtim të gabuar, për në sekundës këtë e mbrapsh. Ujku, të njëti gabim ku shkon ke delja, për në sekundës këtë e mbrapsh. Këta di, jo që nuk u këthyre mbrapsh, sepse ju shqarua në 2013, zoti kryeministër, zoti kryetari komisionit, zoti ministri mjedisit, je në hap të gabuar. Kemar, dhe këta, që bën? Ta shtuar në brapi në mitë. Ta shtuar galop në këtë rrug të gabuar. Dhe sot ti do ndodhesh pas 10 vjetësh, kur këto hece, nuk do kemë të se, ta teme që fjartë të lutë, në barova. Kjo sasi lagështie, që formohet nga lumi, nuk do formoj më shira lokal. Tukë mos formuar shira lokal, për shembull, vjen reja e mbasur nga deti, apo nga lumente mlejnë, si që është drini, apo vjosa, nuk do gjej vranësirë lokale të formoj shion, se 60% vjen si vranësirë, 20% e gjen të gatshme shion brenda zonës. Nuk formoj, edhe i kën reja, formoj shion e për tjetër, do thot që e që ngellet pa ujë, do thot që a i do marri taksa tona për të kompensuar atë sasi të munguar të energjisë. Pra, kjo edhe Shqipëria, kthehet atë që quhet shkretërizim, ose shkretë të tirë. Kjo është i gjitha, që do ndodhemi që më pjotë në pas 10 vjetës.